Para 4 ditësh në vendkallimin kufitar të Dubrovnikut në Kroaci, doganierë zbuluan një BMW me targa kosovare që transporton dhe një sasi të mëdha tabletash. Gjatë kontrollit u përdorën pajisje nga programi Herkul 3 dhe u gjetë një qese PVC e mbushur me 63.665 tableta psikotrope, të cilat ishin fshehur në pjesë të ndryshme të automjetit. Kontrolli u krye në bashkëpunim me policinë e shërbimit të policisë kriminale të Dubrovnik në Retva, të dy qytetarë dhe Kosovës, që ndodheshin në mjet, janë arrestuar dhe akuzohen për prodhimin dhe trafikimin e drogës, ndërsa automjeti dhe tabletat janë konfiskuar nga autoritetet. Tabletat e gjetura në BMW me targë kosovare përmbanin substanca aktive nga lista e barnave dhe substancave psikotrope. Këto substanca përfshin ato që mund të përdoren për prodhimin e barnave dhe opiateve. Sipas autoriteteve, ato janë të klasifikuara si substanca që kanë potencial për abuzim dhe janë të rrezikshme për shëndetin publik. Kontrolli I automjetit gjithashtu zbuloi se tabletat ishin fshehur në pjesë të ndryshme të saj, duke treguar një plan të sofistikuar për trafikimin e drogës.